Lidhja e burrës me Donaldin ishte prej lidhjeve më të përfolura në showbizin shqiptar. Ata kaluan disa vite së bashku, vite këtu që i cilësuan si të paharruara. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Por lidhja e Donaldit me Trixën brenda shtëpisë Big Brother i ka dhënë fund gjithçkaje. Moderatorja siç duket i ka dhënë fund raportit me ish partnerin. Kjo për faktin se Bora Zemani e ka larguar Donald Vesha nga rrjetet sociale duke mos e ndjekur më. Gjithashtu ajo ka hequr edhe të afërmit e Donaldit dhe të gjitha ata që e kanë lidhur me të. Bora i ka bërë unfollow vëllait binjak të Donaldit, po ashtu edhe këngëtarit Elgjit Doda. Ky i fundit ka lansuar një projekt muzikor ku i dedikohet pikërisht lidhjes romantike të Borës me Donaldit.